السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duke treguar shenjat e besimtarit të vërtet, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha se besimtari i vërtet është ai që atë që e pëlqen për veten e pëlqen edhe për tjetrin, për vllajën e tij ose për tjetrin. Ky është një parim kaq i bukur, kaq udhëzues, sa që mund të sjell dashuri dhe pajtim në çdo nivel të shoqërisë, që nga shtëpia deri në arenën ndërkombëtare, që u jep fund grindjeve, që i zbut zemrat, që i nxit njerëzit për t'i përmbushur detyrimet e njëri tjetrit. Në plot raste e kam përmendur këtë parim edhe para të tjerëve, edhe ata ndikohen, marrin përshtypje të mirë, por qëllimi ynë nuk është vetëm që t'u tregojmë njerëzve një gjë të bukur edhe t'u bëjmë përshtypje atyre, por këtë gjë duhet ta kthejmë në veprat, edhe në këtë mënyrë çdo porosi të Islamit ta provojmë se ajo është e bukur. Të tjerët mund të na pyesin se mirë, kjo që po thoni ju është shumë e bukur, por na thoni se sa prej jush e zbatojnë këtë. Kur do të vijë koha, atëherë sa prej jush nuk tregohen interes gji. Fjala do të ketë ndikim atëherë kur folsi e kthen edhe në vepër atë që thot. Njerëzit do të shikojnë tiparin ton dallues atëherë kur fjala jon dhe vepra jon përputhen me njëra tjetrën. Njerëzit nuk rreshtin vetëm deri tek dëgjimi, por na shikojnë. Unë gjatë udhëtimit tim në Gjermani, mos gaboj, në xhuman e fundit që kam udhëhequr atje, ju kam treguar që gjatë parurimit të një xhamie, një zyrtar i lartë i atij shteti, pra atij landi, ishte i pranishëm dhe kishte bërë vërejtje që sjellja e ahmedianëve, që mosdhënia e dorës gjatë përshëndetjes ndaj gjinisë së kundërt nuk është e hishme. Dhe këtë në fjalimin tim këtë pikë e mora dhe ju dhash një përgjigje duke treguar, duke dhënë edhe argumente, dhe më pas ai u bindë dhe tregoi që është e vërtet
u binda që se cili ka fenë e vet, traditat e veta, dhe ai ka të drejtë të zbatojë fenë dhe traditat e tij në rast se ai nuk i sjell dëm kombit dhe popullit. Por tha që këtë që tha kalifi juaj do të provohet atëherë kur ne do të dëshmojmë që shumica juaj ose të paktën të rinjt në radh par prej jush do ta zbatojnë këtë që tha kalifi juaj. Pra, kur ne flasim për fen ose flasim për virtytet e larta duke u referuar Islamit, atëherë të tjerët janë në pritje, të tjerët presin për të na parë duke i zbatuar ato fjalë. Që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka treguar që kriteri i besimtarit për besimin e tij do të jetë atëherë kur ai do të jetë i ngritur në virtyte. Kur ai do të ketë një nivel të lartë ndjeshmërie edhe për ndjenjat e të tjerëve. E cili është kriteri sipas tij? Është pikërisht ky që ju thash në fillim, që atë që e pëlqeni për veten, duhet të pëlqeni edhe për tjetrin. Të mos ndodh që kur për të marrë të drejtat tuaja ju të ngreni sloganin e drejtësisë, ndërsa kur vjen koha për të dhënë të drejtat të tjerëve, të jeni të kundërt. Kështu që ashtu siç shqetësohemi ne për të marrë të drejtat tona, duhet të kemi të njëjtin standard edhe për të dhënë të drejtat të tjerëve. Nëse ne gabojmë, atëherë ne dëshirojmë që gabimi ynë të falet, të tjerët mos të na ndëshkojnë. Atëherë kur tjetri gabon, edhe ai gabim ndikohet tek ne, atëherë edhe për të ne duhet të kemi të njëjtën sjellje, ashtu që siç ne shpresojmë për veten tonë, veçse nëse ai gabimtari, pra nëse nuk është një gabimtar i rregullt, do të thënë që përsërit gabimin, atëherë ne duhet ta falim atë. Po, në rast se gabimi i tij i bën dëm popullit, atëherë gabimi i tij nuk është individual, por është një gabim popullor ose kombëtar. Edhe njerëzit e tillë pastaj gjykohen nga organet përkatëse, jo nga individët. Sidoqoftë, po ju tregoja që në marrëdhëniet tona shoqërore të përditshme, parimi ynë duhet të jetë që një të drejtë që ne caktojmë për veten, duhet të caktojmë edhe për tjetrin. Edhe duhet të shqetësohemi me të njëjtën masë në këtë aspekt. Dhe kjo duhet filluar që nga shtëpia, nga shokët, nga të afërmit, kur në nivelet e vogla të shoqërisë do të përmirësojmë mendimin ton, do të kemi këtë mendim, si që thash pra, atëherë edhe në nivelin më të gjerë do të përcillet i njëjti mendim. Në këtë mënyrë do të largohen interesat, do të nxiten prirjet për të falur njëri tjetrin, nuk do të kemi prirjet për të ndëshkuar njëri tjetrin. Dhe Zoti i Madhrishëm në Kuranin famlart, përveç se që na ka tërhequr vëmendjen që ne përveç se të kujdesemi për të drejtat e të tjerëve, na ka nxitur që ne t'i falim të tjerët. Kështu që Allahu i Madhrishëm në Kuranin famlart thot:
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Do me thënë, besimtarët janë ata të cilët shpenzojnë për të tjerët edhe në vështirësi, edhe në rehati, që gëlltisin zemërimin edhe që i falin njerëzit, edhe Allahu i do mirëbërësit. Në këtë ajet, në rast të parë, Allahu i madhrishëm ka porositur që besimtarët duhet të shpenzojnë për njerëzit që janë në nevojë. Dhe pasi i numëroi vetit e besimtarëve, tha që Zoti i do mirëbërësit. Mirëbërësi, pra sipas Zotit, është ai i cili u vjen në ndihmë nevojtarëve, i cili është i përqendruar në mirësit, i cili ndjek takvan. Kështu që kur besimtari përqendrohet në mirësi edhe për hir të Zotit, u jep ndihmë të tjerëve edhe zbaton takvan, padyshim që ai do të jetë vetmehues në marrëdhëniet e tij ndaj robërve të Zotit. Edhe për këtë arsye, edhe fshehurazi, edhe haptazi shpenzon për hir të Zotit. Kur njeriu do ta ketë këtë gjendje, atëherë ai nuk mund të tregojë interesgji. Ai nuk mund të mendojë të keq për vëllain e tij. Edhe të tillët më pas përparojnë edhe nga ana shpirtërore. Edhe ata më pas hynë në grupin e atyre njerëzve të cilët, siç thot Allahu, që Allahu i madhrishëm i do ata. Allahu i madhrishëm thot që një prej shenjave të muhsininëve, pra mirëbërësve, është që ata e mbajnë nën kontroll ndjenjat e tyre. Dhe ky kontroll, kjo përmbajtje, sidomos e zemrimit, është aq e fortë pra e tyre, sa që ata jo vetëm që gëlltisin zemrimin, në atë kohë kur u vjen zemrimi, po madje, ata hynë në një sprovë shumë të madhe, që pikrisht në atë kohë krijojnë ndjenjen e faljes. Kjo nuk është e vogël, që njeriu jo vetëm që ta gëlltis zemrimin dhe po ashtu ndjenjat e tjera, pra që jo vetëm që i përmban ato ndjenjat hakmarrëse dhe të tjera, por gjithashtu në të njëjtën kohë të ushqej ndjenjen e faljes për gabimtarin. Edhe më pas t'i bëjë edhe mirësi atij. Kjo është gjë e madhe. Por Allahu i madhrishëm shpreson që besimtari kështu duhet të jetë. Përmendet një histori e Hazrat Hasanit, pra nipit të profetit sallallahu alaihi wasallam, që një skllav i tij kishte bërë një gabim edhe shkaktoi zemërim tek Hazrat Hasani. Edhe Hazrat Hasani ishte gati për ta ndëshkuar atë. Edhe skllavi menjëherë lexoi pikrisht fjalën e parë të këtij ajeti, wal kazimin al ghaiz, domethënë besimtarët e vërtetë janë ata që gëlltisin zemërimin. Edhe Hazrat Hasani menjëherë e uli dorën që e kishte ngritur për ta ndëshkuar. Skllavi mori guximin, edhe më pas shqiptoi fjalët vijuese duke thënë wal afin, domethënë ata i falin. Edhe nga kjo Hasani tha se duke e zbatuar pra porosinë e Zotit, mirë, ta fala pra gabimin, tha Hasani. Edhe skllavi mori guximin edhe më shumë, edhe më pas
citoj fjalët vijuese duke thënë wallahu yuhibbul muhsinin, që Allahu i madhrishëm i do mirëbërësit. Nga kjo Hazrat Hasani tha se mirë atëherë që sot të lirova, je i lirë, shko ku duash, nuk e punë me mua. Pra njerëzit që janë në kërkim të dashurisë së Zotit, që zbatojnë rrugën e takvas, kanë këto sjellje, të cilët jo vetëm që falin gabimin gabimtarit, por edhe i bojnë mirësi. Duke ju referuar pikërisht këtij ajeti, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: mbani mend që ai që shtrëngon dhe zemërohet, gjuha e tij nuk mund të rrjedh urtësinë dhe mençurinë. Zemra e tij do të privohet nga fjalë të urta, i cili bëhet i papërmbajtur edhe e hum kontrollin e vet. Një njeri fjalë keq e gjuhë në perk nuk mund t'i afrohet burimit të urtësisë dhe mençurisë. Pra ai që shan të tjerët, që nuk e frenon gjuhën e tij, do t'jeti i privuar nga urtësia, nga mençuria dhe nga ato fjalë që i pëlqejnë Zotit. Mesihu premtuar Islam vijon që zemrimi dhe urtësia nuk mund të bashkohen. Ai që është i zemëruar nuk mund të ketë sot Mesihu premtuar Islam, ai që është i zemëruar do të ketë mendje të trash, dhe ai nuk mund të gëzojë triumf dhe ndihmë në asnjë fushë. Thot, mbani mend që zemrimi dhe mendja janë armiq të njëri tjetrit. Kur i papërmbajturi zemërohet, nuk i punon mendja, por ai që përmbahet edhe duron, atij i jepet një dritë, e cila sjell një dritë të re në aftësitë e tij dhe në ndjenjat e tij. Ndërsa një tjetër që zemërohet, zemrimi i tij sjell një errësirë në mendjen dhe në ndjenjat e tij, dhe ajo errësirë sjell një errësirë tjetër në jetën e tij. Pra, ky është mësimi i Islamit, i cili është plot me urtësi, që gjatë vendimarrjes kur njeriu pra është kundër një gjëje të caktuar ose një njeriu të caktuar dhe është koha e vendimarrjes, atëherë edhe në atë rast ai duhet të mendojë shumë edhe nuk duhet të marrë vendimin kur është i zemëruar. Sigurisht, nganjëherë duhet të bësh shtrëngime, por nuk është e lejuar që ato shtrëngime t'i bësh në kohën kur je i zemëruar. Islami padyshim që lejon ndëshkimet, por për këtë ai ka vendosur disa parime. Ndëshkimi në kohën e zemërimit të largon nga urtësia, të largon edhe nga drejtësia. Për këtë arsye thot që kur të ndëshkoni tjetrin duke qenë i zemëruar, kjo do t'ju angurtësojë zemrën, edhe kur ju ngurtësohet zemra, atëherë nuk do të keni më urtësinë në gjuhën tuaj dhe në mendjen tuaj, madje mendja do t'ju trashet. Dhe për këtë arsye Allahu i Madhrishëm thot që gjatë zemërimit qetësohuni edhe më pas të merrni vendimin për të ndëshkuar apo për të falur. Për ta mposhtur zemërimin duhet të keni patjetër durimin. Për këtë arsye kemi nevojë që të ngrejmë nivelin ton të durimit. Mesihu premtuar Islam thot që ata që durojnë, atyre u jepet një dritë në mendjen dhe në intelektin e tyre. Edhe më pas ata gëzojnë udhëzim edhe prej Zotit. Nëse një besimtar
merr në një vendim me mendjen e tij, me arsyetimin e tij, ai nuk e bën nga nxitimi apo nga zemrimi, por mendon shumë herë. Edhe më pas shikon anët negative dhe pozitive, pra se cilën anë, edhe më pas jep vendimin. Duhet të dini që edhe vendimarrja nuk i takon çdo kujt. Nëse dikush thot që unë mirë, unë e kam menduar edhe kam gjykuar që ndëshkimi ishte i nevojshëm, edhe ndëshkova. Jo. Në këtë kohë ku jemi ne, ndëshkimi i takon organeve përkatëse. Falja, padyshim, i takon edhe sot çdo njeriu, por për ndëshkimin patjetër që duhet të drejtoheni organeve përkatëse ose ligjit të vendit. Nëse do ta keni parasysh gjithmonë këtë gjë, atëherë nuk mund të krijohen, nuk mund të lindin grindje, mosmarrveshje për gjëra të vogla. Njerëzit për gjëra të vogla harxojnë kohën edhe paratë e tyre duke i hedhur në gjyqe. Nëse një gjykat fal gabimtarin, atëherë pala tjetër zemërohet akoma më shumë dhe e çon çështjen në një gjykat tjetër më të lartë. Dhe zemrimi i tij nuk pushon. Madje shkon më tepër se përse e ka falur. Edhe këto gjëra zakonisht nuk janë gjëra çështje, nuk janë çështje të mëdha, por janë për gjëra të vogla. Edhe në xhamat kur çështjet vinë në kada, disa ahmedian thonë se jo, nuk e gjykojmë në kada, por do ta hedhim në gjyq. Ndërkohë, ato çështje për të cilat ata bëjnë këto sjellje janë fare të vogla. Dhe për këtë arsye shkaktojnë humbje edhe vetvetes edhe tjetrit. Allahu i Madhrishëm pasi na porositi që ta gëlltisim zemrimin, na tha duhet ta falim. Edhe këtë nuk e tha pa urtësi. Dhe gjithashtu nuk tha që vijoni vetëm të falni, por ka vendosur një kriter midis faljes dhe ndëshkimit, kështu që Allahu i Madhrishëm thot: "Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu zalimin." Do të thënë, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, që do të thotë që dënimi i së keqes është po aq sa është e keqja. Por ai që fal me kusht që është përmirësues, shpërblimi i tij është i siguruar tek Allahu. Padyshim, Allahu nuk i do të padrejtët. Është ajeti i Kuranit pra. Kështu që thelbi është përmirësimi duke sjell vetëdije, ndërgjegjësim tek gabimtari. Edhe jo ndëshkimi i tij duke shkaktuar humbje edhe vetvetes edhe të tjerë, duke shkaktuar humbje në kohës edhe të parave edhe të vetes edhe të tjetrit. Nëse shikoni që përmirësimi është në falje, atëherë duhet ta falni. Nëse shikoni se përmirësimi është në ndëshkim, edhe urtësia kërkon që ai të ndëshkohet, sepse i është bërë shprehi keqbërja, atëherë duhet të drejtoheni organeve përkatëse. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, duke treguar këtë porosi urti plot, ka komentuar në shumë libra. Në një libër, për shembull në Tiryakul Qulub, ai thotë që sipas ligjit dhe drejtësisë, çdo e keqe është, do të thënë, ndëshkimi i çdo e keqe është po aq sa është e keqja, por nëse dikush e fal gabimtarin edhe kushti është që gabimtari të përmirësohet,
edhe jo të marr guximin akoma më shumë edhe të bëj gabime të tjera, atëherë shpërblimi i tij është i siguruar tek Allahu. Në një libër të tij, në libër tjetër, në Barahin e Ahmedia, Mesiu premtues selam thot që gjatë ndëshkimit të së keqes, parimi është që keqbërësi meriton ndëshkimin po aq sa ka bërë të keqen. Dhe mirë po, nëse tjetri e fal duke synuar përmirësimin tek ai, pra për falja të mos jetë e tillë që shkakton vese më shumë tek gabimtari, atëherë ai duhet ta fal. Pra Mesiu premtues selam thotë që nuk duhet ta bësh një falje e cila sjell të këqijat akoma më shumë. Nëse do të jetë falja e tillë, atëherë Zoti thotë që Zoti do ta shpërblejë atë njeri, edhe ai di ta shpërblejë pa mas. Kështu që falja është atëherë kur gabimtari, kur vëren që tek gabimtari që ai është i penduar, edhe nuk do ta përsëris gabimin. Disa njerëz u bëhet shprehi disa njerëzve keqbërja. Njerëzit e tillë duhet ndëshkuar. Edhe si duhet të jetë ndëshkimi? Edhe në atë ndëshkim duhet të keni aspektin e përmirësimit. Në një vend tjetër Mesiu premtues selam thot, dëmshpërblimi i veprës së keqe është aq sa është dëmi i saj. Por nëse dikush ia fal gabimin, duke gjykuar se fajtori mund të përmirësohet nga falja, pra duke parë se nuk bëhet në një sherrë dhe falja është tamam ajo që duhet bërë, atëherë ai duhet të gjejë shpërblimin e faljes së tij. Ky ajet tregon që mësimi kuranor për ne nuk është që në çdo rast pa arsye të tolerojmë të keqen dhe të mos dënohen të ligjt dhe mizorët, por është që ne ta shqyrtojmë situatën për të parë nëse ajo na bën thirrje për falje apo për dënim. Pra, duhet parë që ku qëndron dobia. Dhe çdo vendim që do ta marrim duhet të jetë i kushtuzuar me përmirësimin e gabimtarit. Është një porosi që nuk është vendosur pa kritere, por ka kritere të jashtëzakonshme dhe absolute. Dhe duhet të jemi brenda këtyre kritereve dhe më pas rezultati do të jetë që do të dalë përmirësimi. Kjo është filozofia e ndëshkimeve dhe faljeve në Islam. Në botën e sotme vërejmë që në ligjet e botës ndëshkohet, çdo krim duhet të ndëshkohet. Dhe i mbajnë kriminalet në përburgje që ata të përmirësohen. Por vetë analistët e sotshëm e pranojnë që kanë filluar të pranojnë që kriminalet kur dalin nga burgjet, ata priren më shumë për të bërë krime se sa të dalin të përmirësuar. Kjo ndodh sepse edhe ndëshkuesit, edhe kriminalet zbatojnë thjesht ligjin. Ata nuk kanë frikë ndaj Zotit. Kështu që besimtarët për këtë arsye kanë këtë udhëzim që ata duhet të kenë shprehi për të falur, duke parë llojin e krimit, gjendjen e gabimtarit dhe të kaluarën e gabimtarit, duke i marrë parasysh, ata duhet t'i falen. Sigurisht nuk duhet t'i falen duke sy mbyllur, dhe as nuk duhet të ndëshkojnë duke qenë të zemruar. Edhe nga falja e tepruar prishet shoqëria, edhe nga ndëshkimi i tepruar krijohen armiqësi, thellohen hendeqe, largimi dhe urrëtie, dhe kështu paqja cenohet në shoqëri. Nëse ne do të bëjmë një analizë të shoqërisë që na rrethon, vëmre
që ata njerëz që u bëhet dëm mëtojnë dhe insistojnë me ngulm që gabimtari të ndëshkohet. Sipas tyre, në mënyrë që gabimtari të bëhet mësim për të tjerët. Të tjerët të mos pra të marrin mësim edhe të mos e bëjnë atë gabim që ka bërë ky gabimtar. Ndërsa ai që bën gabim thotë që jo, unë duhet të falem. Sot kemi plot organizata për të drejtat e njerëzit. Aty ata ku bëjnë disa punë të mira, ata edhe e teprojnë në çështjen e faljes. Mëtojnë të falin çdo kriminal. Po ashtu ata gabimtar, të cilët kanë në farë njohuri rreth fesë, rreth porosive të Zotit, ata shtojnë edhe anën fetare, duke thënë se ja edhe Zoti thot që duhet të falësh, sepse edhe ai i fal robrit e tij. Kështu që edhe ju na falni. Ata thonë që falja duhet të jetë edhe individuale, por edhe nga ana e xhamatit. Pavarësisht nga fakti se dëmi xhamati do të pësojë dëm apo dobi, apo do të ketë dobi. Njerëzit që bojnë këto mëtesa, këto pretendime, zakonisht janë ose gabimtar të zakonshëm, pra që kanë bërë, që është bërë shprehi për të bërë gabime, ose janë nga ata të cilët duan një vendim të padrejtë. Pra, nga njëra anë bëjnë gabimin, nga ana tjetër insistojnë që falja të praktikohet. Këta janë egoist. Kur këtyre njerëzve do të bëhet në një gjuna nga të tjerët, ata kur nuk do të falin. Ata do të ishin në rreshtin e parë për të ndëshkuar gabimtarët. Atëherë atyre nuk u kujtohet parimi i Islamit që duhet të pëlqesh të njëjtën gjë për tjetrin që e pëlqen për veten tënde. Po ashtu, edhe ata që nuk dëshirojnë të falin gabimtarin e tyre, edhe që thonë se insistojnë që gabimtari patjetër duhet ndëshkuar, edhe ata kur do të kur do të kalojnë në një çështje ku atyre u duhet falja, ata e ndryshojnë sjelljen e tyre dhe kërkojnë falje. Islami dënon këto sjellje egoiste. Parimi i Islamit është mbi drejtësinë dhe mbi faljen. Dhe ai thotë që nëse shikon përmirësimin tek falja, duhet të falësh. Edhe po ashtu, nëse shikon përmirësimin tek ndëshkimi, duhet të ndëshkosh. Pra, ky është parimi thelbësor, parimor, pra Islamit. Tani do të shikojmë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se deri në çmas ai falte njerëzit. Si ai këshillonte sahabët e tij. Ju kam treguar shembullin e Hazrat Imam Hasanit, i cili fali shërbëtorin e vet për një gabim, por ai gabim ka qenë i vogël. Mirajin e faljes ne e shohim në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili fali edhe ata njerëz për të cilët kishte dalë vendimi për dënimin me vdekje. Edhe ai nuk i fali njerëzit që u kishin bërë dëm të tjerëve, por i fali njerëzit që i kishin shkaktuar dëm atij. Madje ai fali edhe vrasin e fëmijëve të vet. Përmendet një rrëfim që një njeri i quajtur Habbar bin Aswad bëri atentat vrasje ndaj
së bijes së profetit sallallahu alaihi wasallam ndaj Hazrat Zainabit kur ajo po shkonte nga Mekka në Medinë duke bërë hijret. Në këtë atentat vrasëse ajo u lëndua, ajo u plagos. Atko ajo ka qenë shtatzënë dhe i ra barra dhe nga pikrisht nga plagat e marra ajo ndroi jetë. Ky njeri kur Mekka u çlirua nga profeti sallallahu alaihi wasallam, ky njeri u aratis. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kur u kthye në Medinë, ai erdhi në Medinë dhe bujti tek një mik i tij, edhe të nesërmën erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkoi falje. Edhe tha që unë u aratisa nga frika e ndëshkimit, por falja juaj, mëshira juaj më ka tërhequr që të vija edhe t'ju kërkoja falje. Edhe tha që në kohën kur kam bërë krime kemi qenë ignorant, kemi qenë mushrik, por tani unë e pranoj islamin. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam e fali edhe vrasin e vajzës së vet, duke thënë shko o habar, të kam falur. Dhe tha se është mirësia e Zotit të Madhërisëm që të ka bërë të pranosh islamin. Kështu që kur ai pa që gabimtari ishte përmirësuar, pavarësisht se ishte vrasi i vajzës së tij, e fali. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha thot që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam asnjëherë nuk u hakmor për nga njerëzit që i kishin bërë gjuna atij. Ai fali edhe gruan hebre e cila kishte dhënë helm profetit sallallahu alaihi wasallam. Ishte helm kaq i fuqishëm sa që disa sahab kishin rënë në ndikimin e atij helmi. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam fali edhe Hindën, e cila në betejën e Uhudit jo vetëm që vrau xhexhain e profetit sallallahu alaihi wasallam përmes një luftari, erdhi edhe e deformoi kufomën, edhe ja preu gjymtyret dhe kafshoi mëlçinë e tij. Në kohën kur u çlirua Mekka, ajo erdhi bashkë me gratë e tjera edhe e pranoi islamin duke bërë bejt. Edhe nga disa pyetje që ajo bëri, profeti sallallahu alaihi wasallam e njohu dhe tha, e pyeti, a je Hinda gruaja e Abu Sufjanit? Ajo tha, po, o i dërguari i Allahut, por tani jam bërë muslimane. Më falni atë që kam bërë më përpara. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e fali edhe atë. Edhe falja pendesa e Hindas ishte e sinqert. Asaj i ndryshua jeta totalisht. Ajo që në atë mbrëmje u kthye në shtëpi, poqi 2 qingja në hell dhe i dërgoi profetit sallallahu alaihi wasallam duke thënë që këto ditë kam shumë pak bakti, më pranoni këtë dhuratë modeste. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri dua, o Allah, begatoi baktin Hindas. Edhe më pas thuhet që kaq shumë kishte bereqet Hinda në baktit e tij sa që ajo nuk i menaxhonte dot. Abdullah ibn Ubay bin Sulul, e njohim të gjithë se ishte kryetar i munafikëve, pra hipokritëve, dhe që kishte bërë shkelje nga më të ndryshme. Profeti sallallahu alaihi wasallam e fali edhe atë dhe udhëhoqi namazin e xhenazës së tij, udhëhoqi xhenazën e tij. Hazrat Omeri insistonte shumë që profet, o i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, mos se udhëhiqni xhenazën. Por profeti sallallahu alaihi wasallam ja drejtoi xhenazën. Ka'b bin Zahir ishte një poet i shquar dhe për shkak të disa fjalëve të tij, gabimeve të tij, edhe për të ishte dalë vendimi i ndëshkimit. Pasi u çlirua Mekka, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam shkoi në Medinë, ai erdhi në Medinë dhe bujti te një miku i tij dhe të nesërmën në mëngjes
mori pjesë në faljen e sabahut në xhaminë e Profetit sallallahu alaihi wasallam, mbrapa profetit. Profeti nuk e njifte me fytyrë. Edhe ju tregua që o i dërguari i Allahut, erdhi Ka'b bin Zahiri që t'ju kërkoj falje. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, më sillni përpara. Ai erdhi edhe i tha, o i dërguari i Allahut, unë jam Ka'b bin Zahiri, një ensari, pra një musliman Medinas, nga që kishte dalë vendimi i dënimit me vdekje, u ngrit edhe e nxori shpatën për të vrarë atë. Profeti sallallahu alaihi wasallam një herë e qetësoi dhe tha që jo, ai ka ardhur për të kërkuar falje. Nga kjo, Ka'b bin Zahiri aty i këndoi Profetit sallallahu alaihi wasallam një poezi. Edhe Profetit sallallahu alaihi wasallam ju pëlqeu edhe ai ja dha çarçafin e tij si dhuratë. Pra, Profeti sallallahu alaihi wasallam jo vetëm që e falte, por begatonte gabimtarët e vet dhe bënte dua për ta. Kemi plot shembuj të tillë të faljes së Profetit sallallahu alaihi wasallam që janë kulmi i faljes. Dhe njeriu befasohet nga sjellja e tij. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: njerëzit e Zotit janë torturuar tejmase, por ata të vetmen porosi që morën ishte ariz anil jahilin, domethënë anashkaloj të paditurit. Vet njeriu më i përsosur, profeti ynë, Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, u përball me gjithë farë shqetësimesh, sharjesh e çapkënërish, por çfarë bëri ai kundër tyre? Ai që ishte i tërë i virtyt, vetëm u lut për ta. Ndodhi pikrisht ashtu siç i kishte premtuar Zoti i Madhrishëm, se nëse i anashkalonte të paditurit, ai do t'i ambronte nderin dhe jetën, dhe njerëzit rrugaq nuk do të mund të kishin sukses në sulmet e tyre. Kundërshtarët e profetit nuk i atësenuan dot nderin, madje vet u turpruan ose duke rënë në këmbët e tij, ose duke u shkatruar para tij. Çfarë ishte standardi i faljes që profeti sallallahu alaihi wasallam donte të shikonte te sahabët e tij, edhe si ai këshillonte, këtë mund ta shikojmë në një rrëfim. Do t'i paraqes një njeri erdhi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti: o i dërguari i Allahut, un kam një shërbëtor i cili bën shumë gabime, a kam të drejtë të dënoj fizikisht? I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që së pari çdo ditë duhet të falesh të paktën 70 herë. Domethënë duhet të falesh shumë. Pra, ky ishte standardi i profetit sallallahu alaihi wasallam për faljen kundrejt shërbëtorëve dhe në punësve. Këtu dua t'ju sqaroj që në botën e sotme nuk është koha e skllavërisë, por besimtari që është shërbyes diku pritet që ai duhet ta zbatojë përgjegjësinë e tij, duhet ta përmbush përgjegjësinë e tij si shërbëtor dhe të mos kërkoj falje vende pa vend për vete, edhe të shkatroj punën. Po ashtu kemi edhe porosi të tjera në ajete të tjera që si besimtar jemi të detyruar që ta përmbushim përgjegjësinë. Gjithashtu, edhe pronarët janë porositur në Islam që të anashkalojnë gabime të vogla, të bëjnë lëshime. Nga ana tjetër, edhe punonjësit në Islam janë porositur që ta përmbushin detyrën e tyre. Duke treguar për faljen, Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thot: qëllimi i krijimit të këtij xhamati është që gjuha, veshi, syri dhe çdo organ i njeriu të rrezatojë takvan. Drita e takvas të jetë brenda dhe jashtë tij. Antarët të shfaqin virtytet në mënyrën më të bukur, të mos kenë zemrime vende pa vend,
kam vënë re, thot Mesiu premtues Islam, kam vënë re që një pjesë e madhe e antarëve të xhamatit ende ruan tmetën e zemrimit. Nga njëherë njerëzit inatosen për gjëra të vogla dhe fillojnë të grinden. Të tillët nuk përbëjnë pjesë në këtë xhamat. Mesiu premtues Islam thot, të tillët nuk përbëjnë pjesë në këtë xhamat. Nuk e kuptoje se çfarë vështirësie ka njeriu të hesht e të mos i përgjigjet kur tjetri e shan. Thot, reforma gjithmonë fillon nga morali i antarëve të xhamatit. Thot, çdo xhamat që të bëjë reforma e tij fillon nga morali i antarëve të tij. Thot, në këtë fillim ka nevojë që besimtarët të praktikojnë durimin. Metoda më e mirë e kësaj është që kur dikush ju shan, ju me gjithë zemër e me gjithë dhimbje të bëni lutje për të që Allahu i Madhrishëm ta përmirësojë atë dhe të mos ushqeni mëri dhe inat ndaj tij as pak. Zoti i Madhrishëm, thot Mesiu premtues Islam, Zoti i Madhrishëm kursesi nuk e do që virtytet e larta si butësia, durimi dhe falja të zvendësohen me egërsinë. Nëse do të përparoni në këto virtyte të bukura, shumë shpejt do të arrini tek Zoti. Ai Mesiu premtues Islam gjithashtu thot, është e vërtetë që jo të gjithë njerëzit kanë të njëjtin karakter. Për këtë arsye Kurani famlar thot, kullu ya'malu ala shakilati, secili vepron sipas prerjes së vet. Pra, Mesiu premtues Islam thot që disa njerëz janë të përparuar në një virtyt të caktuar edhe janë të dobësuar në virtytin tjetër. Nëse ata shkëlqejnë në një virtyt, të tjerët mbasi nuk e shkëlqejnë në atë virtyt. Por kjo nuk do të thotë që reforma është e pamundur, thot Mesiu premtues Islam. Pra, pavarësisht se karakteret janë të ndryshme, Zoti i ka dhënë dikujt një virtyt të caktuar në mënyrë të shkëlqyeshme, dikujt tjetër një virtyt tjetër. Edhe Mesiu premtues Islam thotë se kjo nuk do të thotë që reforma është e pamundur. Njeriu mund t'i përmirësojë të gjitha virtytet e tij, pavarësisht se ka karaktere të ndryshme. Disa njerëz kanë dobësi, por edhe kanë të mira. Pra, kjo nuk do të thotë që ata nuk mund t'i përmirësojnë dobësitë e tyre. Kjo është ajo që thot Mesiu premtues Islam. Dhe ajo që duhet që ne duhet të përpiqemi për përmirësimin ton. Ky është, thot Mesiu premtues Islam, është kriteri, standardi i besimtarit të vërtet. Që ai gjithnjë të jetë në përpjekje për të arritur virtytet e larta. Që të bëjmë shoqërinë tonë sa më shumë të jetë sa më shumë në paqe, edhe kjo mund të ndodhë atëherë kur ne do ta pranojmë parimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që edhe për tjetrin të pëlqejmë të njëjtën gjë që e pëlqejmë për veten tonë. Allahu na mundsoft gjithë ne të veprojmë edhe të arrijmë këto standarde. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر